Në kuadër të ditës ndërkombëtare kundër dhunës ndaj grave dhe vajzave, Bashkia e Lezhë në bashkëpunim me shoqatën e grave me probleme sociale dhe institucionet e tjera organizua një takim i cili u shoqërua me një marshim sensibilizues në rrugët e qytetit, duke përcjellë mesazhin fund dhunës ndaj grave dhe vajzave. Drejtues të bashkisë, institucioneve dhe shoqatave theksuan se mbrojtja të drejtave të grave e vajzave dhe parandalimi i dhunës ndaj tyre është mision dhe detyrë çdo burri, të riu, organeve kompetente dhe gjithë shoqërisë son. Rastet e hasura të dhunës u shpreh, zëvendës kryetaria e bashkisë Alfrida Marku tregojnë se ende ka shumë punë për të bërë në këtë drejtim. Është merita, por edhe përgjegjësia për gjithçka kemi bërë ne dhe për gjithçka nuk kemi bërë siç duhet në drejtim të trajtimit të rasteve të dhunës ndaj grave, minimizimit të rasteve, si dhe rehabilitimit pasojave që kanë sjellë këto situata. Dhe vetëm në situatën e Lezhës për vitin 2017, unë përmend paktën deri në këtë moment 70 raste të urdhrave të mbrojtjes të lëshuara nga gjykatat, të cilat kuptohet nuk pasqyrojnë situatën reale të dhunës tek gratë, por tregon një lëvizje pozitive qoftë në nivel të ndërgjegjësimit, qoftë në nivel të trajtimit profesional të këtyre situatave. Ajo çfarë ne na mungon është se në Shqipëri, si në pak vende të Evropës, nuk kemi një regjistër kombëtar të rasteve të dhunës ndaj grave. Në fakt të dhuna ndaj gruas nuk duhet parë vetëm si dhunë që ndodh në familje, nuk duhet konceptuar thjesht si fenomen që shfaqet në formën e dhunës fizike. Unë do shikoja më tej problemin, do shikoja tek përfaqësimi i ulët i grave në nivel vendimarrës institucional. Prefekti Lezhës, Gjergj Prëndi, evidentoi faktin se shteti shqiptar e ka sankcionuar me ligj mbrojtjen nga dhuna të grave dhe vajzave, duke patur për qëllim parandalimin, reduktimin e këtij fenomeni aq të dëmshëm për familjen dhe shoqërinë tonë. Jemi pjesë të një familje dhe sa më shumë ne të respektojmë të drejtat e nënës, të motrës, të bashkëshortes, të vajzës, aq më shumë kemi bërë për edukimin e familjes tonë. Në këtë takim dhanë mesazhet e tyre të mbrojtjes nga dhuna edhe folës të tjerë për fajsues të shoqatave dhe institucioneve. I bëj qeverisë thirrje, ta provojë sa më shpejt një plan veprimi, sepse një grua e dhunuar nuk është i sigurt, një grua që vritet në rrugë nuk është i sigurt. Ju garantoj se të gjithë këta njerëz, të cilët kanë marrë urdhër mbrojtje, nuk kanë bërë asnjë gjë gabim. Ata thjesht kanë bërë zgjedhjen e tyre për të thënë stop dhunës. Denonco dhunu, policia është aty për t'ju mbrojtur ju. I vijojmë punën çdo ditë për të adresuar barazinë gjinore, dhunën në bazë gjinore, paralelisht me mekanizma dhe programet të cilet janë ndërtuar për të integruar këta persona. Që ti fenomenit i shpallim i luftë frontale, pasi një shoqëri pa dhunë, një familje pa dhunë do thotë një brez i arshëm me shëndetin psikologjikisht. Në fund u bë marshimi sensibilizues ku krahas pjesëmarrësve që mbanin në duar shkrimin fund dhunës ndaj grave dhe vajzave, pedaluan me biçikleta në rrugët kryesore të qytetit edhe një grup të rinjesh.